mbrëma për gjithë të nderuar shikues, nga unë Senada Jau dhe kolegu Edvin Parruca do t'i përcjellim edicionin qendror informativ këtu në News 24. Përshëndetje Senada, në këtë edicion ndër të tjera do të ndjekim. Presidenca dhe Partia Demokratike japin alarmin lidhur me paktin detar me Greqinë, duke deklaruar se po shkelet kushtetuta. Burime nga presidenca thonë se nuk është marrë mendimi për këtë çështje, ndërkohë deputeti i PD-s Bylykbashi akuzon Ramën se po bllokon gjykatën kushtetuese për të shitur detin. Policia kufitare e portit Durrës ka sekuestruar 11 kg heroinë, e cila kishte destinacion Ancona në Itali. Sipas policisë, heroina ishte fshehur në sedilen e shoferit. Lihe në burg 3 autorët e dyshuar të atentatit me tritol në Shkodër ndaj Lulzim Kullës, befason në gjyqje Ndrit Çopja, i cili ka deklaruar se ishte në Shkodër për të bler kanabis, jo për të bërë atentat Lulzim Kullës. Ermal fiton festivalin e Sanremo së bashku me Fabrizio Moro me këngën e tyre Non mi avete fatto niente. Ermal ka triumfuar pavarësisht polemikave për plagjatur, duke arritur të bëjë krenar çdo shqiptar me suksesin e tij. 3 shqiptar do të pushtojnë Eurosong këtë vit. Eugen Bush Shpebaj përfaqëson në Shqipërinë, Entela Fureraj Qipron dhe së fundmi Ermal Italin. Një avion me 78 persona në bord rrëzohet pak pasi u ngrit nga aeroporti i Moskës. Dyshohet se nuk ka asnjë të mbijetuar, nuk dihen ende shkaqet e kësaj ngjarje të rëndë. Keni ndjekur disa për zhvillimeve më të rëndësishme, por le të flasim tani gjërësisht. Fakt, do nisim këtë edicion informativ me një lajm të fundit, sikurse keni ndjekur edhe nga fleshion informativ. Ish polici i forcave speciale greke Eftimios ka folur për median greke nga burgu i Bradasheshit, ku ndodhet në paraburgim. Ai ka mohuar sërish të ketë përgjegjësi për vrasjen e Devi Kasmit. Jam i pafajshëm, është një gabim shumë i madh, është tragjike kjo që po më ndodh, sigurisht që nuk e kam bërë unë, shprehet i arrestuari grek për vrasjen. Ai shton se profesioni që ka nuk e lejon të bëjë një veprim të tillë. Jam stërvitur në jetën time vetëm për të mbrojtur jetë dhe jo që të marr jetë, thot Eftimiu. Sipas tij, policia shqiptare donte që të gjente një viktim që të lehtësonte veten nga çështja dhe gjeti dikë pasi kishte siguruar disa dëdhëna mbi gjatësinë dhe mjekrën e vrasësit që përputhen me të. Është e mundur kjo? Shprehet ai. Pa asnjë fakt e provë, pa pistolet, pa shenja gishtash apo ADN. Kjo është deklarata që greku nga Arta, i arrestuar në Tiranë, ka dhënë për median greke. Presidenca dhe Partia Demokratike japin alarmin lidhur me paktin detar me Greqinë, duke deklaruar se po shkelet kushtetuta. Burime nga presidenca thonë se nuk është marrë mendimi për këtë çështje. Ndërkohë deputeti i Partisë Demokratike Bylykbashi akuzon Ramën se po bllokon gjykatën kushtetuese për të shitur detin. Ndërsa nga shteti fqinj Greqia çdo ditë jepen detaje lidhur me marrëveshjen për paktin detar, institucionet shqiptare ngren shqetësimin për palishmërinë e saj. Është pikërisht presidenca ajo që jep alarmin për shkeljet kushtetuese lidhur me negociatat për marrëveshjen e detit. Burime pranë këtij institucioni konfirmojnë për News24 se deri më tani nga ana e qeverisë nuk është paraqitur asnjë kërkesë zyrtare për këtë marrëveshje të rëndësishme me shtetin fqinj. Nuk është kërkuar asnjë plot fuqishmëri për paktin detar, kjo në respekt të vendimit të gjykatës kushtetuese e cila rrëzoi marrëveshjen e parë me Greqinë. Lidhur me këtë çështje edhe ish presidenti Bujar Nishani ka pohuar se deri më 24 korrik të 2017-s, kohë kur ai dorëzoi postin, nuk i është paraqitur ndonjë kërkesë e tillë, ndonse tashmë shihet qartë, thot Nishani, se negociatat dhe bisedimet janë zhvilluar edhe përpara kësaj date. Pas vendimit numër 15, datë 15/4/2010 të gjykatës kushtetuese, marrja e plotfuqishmërisë për negocimin e marrëveshjes së detit është detyrim ligjor. Mosbatimi i këtij vendimi të gjykatës kushtetuese përbën vepër të rëndë penale. Ndërkohë edhe opozita shqiptare ngre dyshimet se gjykata kushtetuese mund të mbetet peng i shitjes së detit. Kjo pasi sipas nën kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Bylykbashi, kryeministri Rama po mban peng gjykatën kushtetuese duke bllokuar zëvendësimin e vendeve bosh të gjyqtarëve për të bërë fakt të kryer shitjen e detit. Gjykata kushtetuese është në kolaps, nuk merr dot vendime. Nga 9 antar, vetëm 5 janë sot në detyrë me mandat të plot. Rama po bllokon zëvendësimin e vendeve bosh.
A mos vallë Rama e bllokon gjykatën kushtetuese që në këtë rëmuj të drejtësisë të bëj fakt të kryer shitjen e detit dhe gjykata të mos e anulloj marrëveshjen? Sa herë Rama bën ndonjë zullume quan reformë, shkruan Bylykbashi, shihini kur ta quaj këtë reforma e detit, por kësaj radhe ata që do të duar trokasin sipas tij do të jenë athin. Pas presidencës edhe kuvendi do të vihet në lëvizje për të shpallur vakancën në radhët e gjykatës kushtetuese, por edhe pse dy institucionet janë brenda fateve ligjore, procesi pritet të qëndrojë pezull derisa antarët e Këshillit të Emërimeve në drejtësi përgjegjës për emërimet e njerëzve të drejtësisë të dalin të larë nga procesi i vettingut. Gjykata kushtetuese ka në funksion vetëm 2/3 të antarëve të saj. Dorëheqja e parakohshme e Besnik Ymerajt dhe përfundimi i mandatit të Sokol Berberit pritet të sjellin dy emra të rinj brenda 22 shkurtit, kohë kur është edhe afati për të dorëzuar dokumentacionin e nevojshëm pas shpalljes së vakancës nga presidenti i Republikës. Antari i tretë pritet të vijë nga thirrja publike që kuvendi do të çelë të hënën. Aplikimet e kandidatëve të shoqëruar me dokumentat që vërtetojnë përmbushjen e kushteve dhe kriteret e përcaktuara thuhet në ligj, paraqiten pranë presidentit të Republikës, i cili ja dërgon ato Këshillit të Emërimeve në drejtësi. Kryetari i Këshillit të Emërimeve në drejtësi, brenda 5 ditëve nga dita e publikimit të listës së kandidatëve, thërret mbledhjen e Këshillit që shqyrton plotësimin e kushteve dhe kritereve ligjore nga kandidatët për gjyqtar të gjykatës kushtetuese. Mirëpo edhe pse dy institucionet janë brenda çdo afati ligjor, ngërçi për plotësimin e vakancave qëndron tek vetë KED. Antarët e saj sipas nenit 179 të kushtetutës janë nështruar procesit të menjëhershëm të vettingut dhe kësaj janë ende nën verifikim. Burime jo zyrtare pranë këtyre institucioneve thon për News24 se gjasat tregojnë se përfundimi i këtij procesi mund të jetë në muajin mars. Deri atëherë, pavarësisht procesit procedurial që do të bëjë presidenca dhe kuvendi, gjykatës kushtetuese nuk mund të shkojë asnjë antar për plotësim të vendeve bosh, çka do të përkthehet në shumë vonesa brenda sistemit gjyqësor. Reforma në drejtësi, përpjekja për dialog me opozitën, lufta kundër narkotikëve dhe korrupsionit është asi nën mëng i qeverisë për integrimin. Këshilli i Ministrave ka dorëzuar në kuvend raportin me ecurinë e procesit të integrimit të siguruar nga News24. Qeveria shqiptare është optimiste për zbatimin e detyrimeve mbi ecurinë e procesit të integrimit. News24 ka siguruar një kopje të raportit me detyrat e shtëpisë që ja ka dorëzuar kuvendit. Në të përmenden shtyllat kryesore ku qeveria është investuar dhe që shpreson se do të marrë pikë mbrapsht. Reforma në drejtësi radhitet e para ka filluar zbatimi i elementit kyç të reformës në drejtësi, rivlerësimi rreth 800 gjyqtarëve dhe prokurorëve në bazë të 3 kritereve: vlerësimi i aseteve, vlerësimi i figurës dhe vlerësimi i aftësive. Në raport qeveria jep pikë vetes duke përmendur përpjekjet për një dialog politik konstruktiv. Shprehja e qartë e këtij përkushtimi, thot dokumenti, ishte marrëveshja 18 maj 2017, e cila i dha fund bojkotit të parlamentit nga opozita dhe përmirësoi klimën politike. Më tej vëmendje i kushtohet luftës kundër korrupsionit, që psoi rritje me 8.2% në numrin e rasteve të referuara në prokurori nga policia në 6 mujorin e parë të 2017, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit paraardhës. Ndërsa në luftën kundër kultivimit të narkotikëve në periudhën shtator 2016-shtator 2017 u shënua një rritje masive prej rreth 75.000 kg në sasinë e kanabisit të sekuestruar. Po kështu ka vazhduar procesi i parafrimit të legjislacionit shqiptar me atë të Bashkimit Evropian. Megjithatë, ky proces duhet të përshpejtohet duke synuar krijimin e një kuadri ligjor evropian. Kreu i Departamentit të Mjedisit në Partinë Demokratike Jamar Maltezi ka akuzuar kryeministrin Edi Rama dhe ministrin Blendi Klosi se bën show me anullimin e eceve në Luminosum. Sipas Maltezit, Rama dhe Klosi kishin ndjeni mbi mënyrën se si u dhanë lejet mjedisore. Maltezi tha se ata që dhanë lejet mjedisore kanë marrë detyra më të larta. Rama dhe Klosi luajnë teatër me premtimet për ndjekjet penale, sepse ata ndërkaq kanë graduar me detyra më të larta personat që kanë firmosur për lejet mjedisore, pa të cilat nuk nis dot ndërtimi i asnjë projekti. Zyrtari që ka miratuar lejen mjedisore për Osumin, ish drejtori i lejeve mjedisore, tani është graduar nga Blendi Klosi si drejtori i turizmit në Ministrinë e Mjedisit dhe Turizmit ku punon edhe zoti Klosi. Me zonat e mbrojtura po ndodh edhe një skandal tjetër i madh. Në krye të agjencisë së zonave të mbrojtura është emëruar Zamir Dedej. Deri para pak vitesh ai ishte drejtor i një shoqate mjedisore quajtur Inka. Sot buxheti i agjencisë së tij të zonave të mbrojtura për investime, monitorime, trajnime, mbi 330 milion lekë i janë kaluar shoqatës mjedisore të drejtorit Dedej. Në këtë vend,
peshku i madh po peshkon peshkatarët, se licencat për peshkimi kontrollon vetë kur e peshku. Policia kufitare e portit të Durrës ka sekuestruar 11 kg heroinë, e cila kishte destinacion Ancona në Itali. Sipas policisë, heroina ishte fshehur në sediljen e shoferit. Ishte organizuar deri në detaje për të kaluar kufirin nga porti i Durrësit me ngarkesën prej 11 kg heroin, por dështoi gjatë kontrollit policor në vijën e dytë të kamionave. Bëhet fjalë për 63 vjeçarin Bujar Shazivari, i cili këtë të diel u kap nga policia kufitare e portit të Durrësit pas një kontrolli të imtësishëm të kamionit të tij me qenin antidrog dhe fibroskop. Drejtuesi i mjetit Shazivari është arrestuar në flagrant si poseduesi i lëndës narkotike. Në kabinën e kamionit, policia ka gjetur nën krevatin e shoferit në një vend të fshet 10 pako të mëdha dhe një tjetër më të vogël me lëndë narkotike të dyshuar si heroin. Mjeti ishte i ngarkuar me 15 koli me qese plasmasi, të cilat kishin destinacion qytetin e Firences në Itali. Me arrestimin e 63 vjeçarit, policia kufitare e portit të Durrësit ka arritur të godas një tjetër tentativ të trafikut ndërkombëtar të drograve të forta, ndërkohë që po punohet për identifikimin dhe kapjen e personave të tjerë të përfshirë në këtë trafik. Hetimet do të zhvillohen në bashkëpunim edhe me policinë italiane përmes shkëmbimeve të informacioneve në kohë reale. Arrest me burg për 3 arrestuarit si autor të ngjarjes së atentatit ndaj Lulzimkullës në Shkodër. 2 autorët, Qendror dhe Argel Lulaj, kanë mohuar akuzat bashkë me shokun e tyre Sergjo Teta, i akuzuar për mos kallëzim krimi, ndërkohë që prokuroria pretendon se ka si provë pamjet filmike të kamerave të sigurisë dhe përgjimet ndaj 3 shtetasve. Gjykata e shkallës së parë në Shkodër ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg për 2 autorët e dyshuar të atentatit ndaj Lulzimkullës, ngjarje e ndodhur me 13 janar në Shkodër. Edicioni dhe Argel Lulaj, të dyshuar si autor të vendosjes së tritolit ku plagos Lulzimkulla dhe 7 persona të tjerë, mbetën në burg bashkë me shtetasin Sergjo Teta, i akuzuar për mos kallëzim krimi. Në sallën e gjyqit 2 autorët dhe shtetasi Teta kanë mohuar se kanë lidhje me ngjarjen. Ato ditë kam qenë në Shkodër, por për të blerë lëndë narkotike. S'kam lidhje me ngjarjen, ka deklaruar Edicioni, ndërsa Argel Lulaj u shpreh se ka qenë në Shkodër vetëm për të shoqëruar shokun e tij Endrin. Po ashtu edhe shtetasi Sergjo Teta ka mohuar akuzat ndaj tij, duke thënë se s'ka pasur asnjë informacion për autorët dhe ngjarjen dhe se ka qenë në Shkodër si shoqërues i Edicionit. Përkundër kësaj, prokurori Albert Murçe ka kërkuar arrest me burg për 3 shtetasit. 2 autorët e dyshuar, Edicioni dhe Argel Lulaj, sipas organit të akuzës, janë identifikuar përmes pamjeve filmike ditën e ngjarjes, ndërkohë që ishin vënë në përgjim pas 13 janarit kur ndodhi ngjarja. Të janë prova që ka prokuroria deri tani, ndërsa hetimet për ngjarjen vijojnë. Avokati mbrojtës Genç Gjokuta i kërkoi lehtësim të masës së sigurisë, ndërsa pas seancës nuk pranoi që të komentojë për mediat. Me 13 janar, shtetasi Lulzimkulla mbeti i plagosur në një atentat, pasi në makinën e tij e parkuar në lagjen rus të qytetit të Shkodrës ishte vendosur sasia prej 500 gram lëndë plasës e llojit tritol. Si pasojë e këtij atentati, veç biznesmenit u plagosën dhe 7 shtetas të tjerë. Pas hetimeve të deritanishme, policia dhe prokuroria ka arritur të arrestojë 3 shtetasit, 2 prej të cilëve të dyshuar si autor të vendosjes së tritolit. Prokuroria për krimet e rënda nuk tërhiqet nga kërkesa për bllokimin e pasaportës së ish-ministrit brendshëm Samir Tahiri, duke kërkuar rekurs në gjykatën e lartë ndaj vendimit të apelit. Qëndrimi i prokurorisë vjen pas dështimit në apelin e krimeve të rënda, i cili i hoqi sekuestron për pasaportën e Tahirit. Sipas të dhënave zyrtare publikuar në faqen e gjykatës së lartë, mësohet se rekursi në fjalë është depozituar në 7 shkurt, ai mban si objekt caktimin e masës së sigurimit personal, ndalimit daljes jashtë shtetit. Ende nuk është përcaktuar ora dhe data e seancës së parë të shqyrtimit të çështjes. Ish-ministri Tahiri hetohet nga krimet e rënda për akuzën e trafikut të narkotikëve në kuadrin e grupit të strukturuar kriminal dhe për korrupsion i zyrtarëve të lartë, bazuar në aktet hetimore të referuara nga drejtësia italiane. Në hetimin e saj, prokuroria pretendon se Tahiri ka favorizuar antarët e dyshuar të grupit kriminal të Habilajve në kultivimin dhe trafikun e kanabisit. Në janar, prokuroria shtyu me 3 muaj afatin e hetimit të kësaj çështjeje. Ditët e fundit, prokuroria e krimeve të rënda i është drejtuar me një letër porosie dhe autoriteteve greke, ku kërkon të dhëna që mund të kenë interes për hetimin.
U arrestuan të premten e nënt shkurtit për abuzime me pronat në gjirin e Lalzit, mbeten në burg 2 nga 4 ish-zyrtarët e komunës Ishëm. Gjykata e Durrësit ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg për ish-kryetarin Sulejman Ibrahimi edhe për përgjegjësin e zyrës bujqësisë Enver Shima. Ndërsa për sekretaren arkive Ornela Shëmlikaj dhe ish-punonjëse në urbanistikës Shpresa Merdita u dha masa detyrim paraqitje. Të 4 këta ish-zyrtar akuzohen për falsifikim të titujve të pronësisë dhe abuzimit me ndarjen e tokave, si dhe me disa të kontratave qeraje për dhënje të hapësirës publike plazheve në zonën e Gjerit të Lalzit. Ndalimi i tyre u bë pas një hetimi të kryer nga Prokuroria e Durrësit dhe Policia e Shtetit. Ministria e Turizmit ka prezantuar strategjinë e turizmit për 2 vitet e ardhshme. Pikat kryesore përqendrohen në rritjen e numrit të turistëve dhe investimet në zonat turistike. Ministria e Turizmit ka prezantuar draft strategjinë për zhvillimin e turizmit për periudhën 2018-2020. Strategjia 2-vjeçare ka nisur të konsultohet me grupet e interesit. Ministri i Turizmit, Blendi Klosi, mori pjesë në takimin me përfaqësues të bashkive dhe tur operatorëve në vend. Strategjia përpiqet që të vëjë në shina këto problematika shumë mëdha. Kapitalizimi i ekonomisë dhe kush janë të ardhurat që ne marrim nga një turist. Presim të kemi padyshim një rritje 15 deri 20% numrit turistëve. Ministri Klosi u kërkoi bashkive të identifikojnë zona turistike dhe fermat agroturistike dhe t'i sjellin për aplikim pranë ministrisë për të marrë mbështetje financiare. Kemi një dakordsi tashmë të miratuar në qeveri për ndërtimin e fermave të para dhe realizimin e fermave të para agroturistike të vendit. Ne po diskutojmë për të parë edhe mundësitë e ndihmesave financiare për këto institucione, që janë të njëjta në filozofi me hotelet me 5 yje. Ministri Klosi shtoi se investimet do të përfshinë edhe sinjalistikën turistike, ndërsa pritet që këtë vit turizmi të pësojë një rritje në masën 15 deri 20% krahasuar me një vit më parë. Bashkia e Tiranës do të rihap programin e kredive të buta në fund të shkurtit. Lajmi u bë me dije nga kryebashkiaku Veliaj, i cili tha se bashkia ka paketa të ndryshme për mbështetjen për strehim për kategori të ndryshme të shoqërisë. Në fund të muajit shkurt, Bashkia e Tiranës do të rihap programin e kredive të buta për familjet dhe çiftet e reja që duan të blejnë një shtëpi. Lajmi u dha nga kryebashkiaku Erion Veliaj, teksa vizitoi në banesën e tyre të re, çiftin Adela dhe Albi Osmani, që përfituan nga programi i kredisë së butë vitin e kaluar. Bashkia ka paketa ndryshme për kategori të ndryshme. Do thotë, nëse je komplet në nevojë, ne kemi këto qendrat emergjencë. Nëse ke pak fare mundësi, ne kemi banesa sociale në një qira minimale, 30.000 lekë. Pastaj, për dikë tjetër që thotë, jo, nuk du të jem pronar e shtëpie, se unë lëvizje këto, kemi bonus qira. Por kur vjen puna një kategori tjetër, që është një shtesë që më me themi ka një çifte të reja, duan të krijojnë familje të tyre në Tiranë, kredia butë është ofertë perfekte për këtë kategori. Fituesit e thirrjes së dytë duhet të ndjekin procedurat me bankën brenda vitit, që të shpallen fitues të kredisë së butë. Në 2017, nga projekti subvencionimi i interesave të kredisë, u miratuan 1.000 familje përfituese. Kategoritë përfituese të programit për mbështetjen për strehim janë familjet e reja, familje njëprindërore me fëmijë në ngarkim, familje me më shumë se 3 fëmijë, familje të shpronsuara, familje të prekura nga investime publike, familje emigranti rikthyer, si dhe në rastet e dhunës në familje. Biznesmeni i njohur shqiptar Kadri Morina është vlerësuar nga familja mbretërore spanjolle për kontributin e tij për harmoninë fetare dhe për suksesin në biznes. Morina u shpreh se ndjehet i nderuar dhe premtoi bashkëpunime mes Shqipërisë dhe Spanjës. Presidenti i kompanive të sigurimeve Eurosig dhe Insig Kadri Morina është nderuar në Madrid nga familja mbretërore spanjolle. Biznesmeni Morina është vlerësuar për angazhimin në biznes dhe promovimin e tolerancës fetare. Ai vetë tha se ndjehet i vlerësuar për nderimin
si dhe premtoi bashkëpunime mes Shqipërisë dhe Spanjës. Më dha një mundësi akoma me tepër dhe më e madhe që unë të promovoj Shqipërinë, dhe mundësitë që ka Shqipëria për zhvillimin e saj në prag të negociatave me Bashkimin Evropian. Në afat shkurtër, marrë 3 muajsh, disa nga këto biznesmen do vizitojnë Tiranën dhe për të parë mundësitë e tyre për të bërë investime në Shqipëri. Njëkohësisht pata mundësi që të takoj edhe profesor të Universitetit të Madridit, të cilët ata shprehen shumë dëshirën e tyre që të krijojnë një marrëveshje për marrjen dhe dhënien e bursave për studentët shqiptar. Enrico de Barbon, antar i familjes mbretërore, vlerësoi si biznesmen dhe filantrop zotin Morina,